Një vaksinë e re kundër koronavirusit, e përshtatur për variantin më të ri që po qarkullon nëpër botë, pritet dalë në treg muajin e ardhshëm në Shtetet e Bashkuara. Por ekspertët e shëndetësisë mendojnë se interesi për të do të jetë i ulët edhe pse hospitalizimet nga Eris, një variant i ri Omicron, janë në rritje rreth vendit. Përveç zbehjes frikës nga virusi dhe lodhjes, ka skepticizëm në rritje me meritat apo efektshmërinë e vaksinave. Kërkesa për vaksinë ka rënë ndjeshëm që prej vitit 2021, kur ajo u bë fillimisht e disponueshme për miliona njerëz, ashtu si me gripin, Pfizer dhe BioNTech, Moderna dhe Novavax kanë krijuar versionet vaksinës që i përshtaten variantit të ri XBB.1.5, i cili pritet të qarkullojë gjërësisht në vjesht. Hospitalizimet nga COVID-19 janë rritur më së shumti me 40% në Shtetet e Bashkuara krahasuar me qershorin e vitit kaluar, por vijojnë të jenë rreth 90% më pak se sa nivelet e pikut të janarit të 2022-shit, kur qarkullonte Omicron. Disa mjek sugjerojnë që vaksinat u jepet moshuarve dhe personave të tjerë të rrezikuar në bas vjetore bashkë me atë të gripit.